Banorët të kësaj rrugë në Çair ankohen se kanë probleme me lëvizjen e tyre, pasi që rruga e lagjës e tyre gjatë kohë është lënë anash dhe nuk po rregullohet pas sanimit të rjetit të kanalizimit dhe ujësjellësit. Unë jam banor i kësaj lagjës këtu ujit, kam vështirësi për çdo ditë këtu, këtë rrugë mas pakit 3-4 herë kaloj kësajna. Rrugë katastrofë, se ku prishëfni edhe vetë, gropat mdhaja, kerat i prishim i sakatum krejt kerat. Ska përgjithësi smerë kërkush na tonë ngri, katë hish këtë lomjan. Në hall të madh është edhe i moshuar i Feriz Ismaili, i cili thot se ka vështirësi gjatë kalimit në për këtë rrugë. E rrugët që o prishën, që një pëtë përse të e pra, që taj mas përrabi që një mujë që o prishë, o bëkë shumë. Bërlok, për që të pekon për unë e që a me të kretë, e që në rrabi që taj s'kina s'kjo. Një pjesë e banorëve thonë se edhe pse është vendosur rjeti i ri i ujësjellësit dhe kanalizimit, ende nuk janë kyçur disa shtëpi, por ka pasur edhe probleme. Sa të dosh problemi? Je, ka hi kure ka prishto, 400 euro e kom nuhe, 3, ujnë, strujnë, atë ujnë edhe kanalizimin, ka odhë një ka prish. E nësë ka prit me shkuë me këshirën unë, që ka odhë të bom. Bom një të për mi, që ashtu e kalonë. Shtaj në ju i shkon në përpëdruma, kur ka rashi i shirë qoqo, për dy dakika në përpëdruma, atë jam kohë se kom po, vesh kur hipi ujtë e komët. Gjengiz Hani, përgjegjës i sektorit të urbanizmit në komunën e Çairit, në përgjigje për televizionin 21, thot se për një muaj kjo rrugë do të asfaltohet, derisa në rjet të lidhen të gjitha shtëpit. Për momentin, ne bëjmë të gatiti për asfaltim të rrugës Zetë Lushmarku, edhe Çairit, kurse të rruga Bajram Shabani, ne instaluam rjetin e ujrave atmosferik, e kemi instaluar edhe kjutin kryesor të ujësjelësit, të është duhet të lidhim kretë shtëpijat individuale me ujësjelësin e rritë. Nga kjo komunë theksojnë se po punojnë edhe në për rrugët të tjera për të vendosur rjetë të rritë të ujësjelësit dhe kanalizimit.